Alo, Mirdita. Mirdita. Ama sen Aleuşik da. Onun ne Aleuşik? Aleuşik. Po. Kuşini yo. Unë jam, ai, si t'kam shihin e onën. Maja pa Aleuşik në pra. Po, Aleuşik ta pak... A... E, Gjokto. Ha. Unë e meri që nishin jashtë e në jo thoni... Po, të kam shihin e onën, si e në Aleuşik? Ha? Është e për si në onë dhe... O, pa në onë! O, pa zi kurde! A be të linje të be gjallë që folish, be ma alusim ta, alusim do. Alusim? Alusim o kare një. Dhe zë për ta si në onë në kohem. Të tërë në baka më uki. A më shmira, pa, pa që më shama. Është e për si në onë. O, pa në onë! Unë jam të për dhe në në thonë. Merë, hajtë të ti presëm të kumë, atë. Hajtë që të presëm, atë, kur dorë, si? A me përshin e kuaj në Aleuşik, bjena me njështë. Ose të ta shi në orë me gjithë Aleuşik. A me hajtë, hajtë, përshin e kuaj. O të përta shkëroj kurëve në nënës, pojtë në orë me gjithë Aleuşik. Hajtë, hajtë, shajtë, atë. Hajtë, shajtë, shajtë. Kine të shkolla këtë qore, atë. Jo, të shkolla në sonë, shifë në ne. O, pa në ne.